Shën Siluan Athoniti. Fshati po kremtonte festën e shenjtit mbrojtës. Ishte pasdite dhe po thuaj të gjithë fshatarët ishin jashtë. Simeoni po ecte rrugës me një shok, duke i rënë harmonikës së tij. Dy vëllëzër, këpucarët e fshatit, po vinin drejt tij. Më i madhi, një trup madh i dhën shumë pas grindjeve, edhe akoma më keq pas të pirit, kur u këmbye me Simeonin, filloi ta thumbonte dhe u urvat t'ia rrëmbente harmonikën. Por Simeoni arriti t'ia jepte shokut të tij harmonikën, duke mbajtur këpucarin, u përpoq ta binte që të vazhdonte rrugën e tij. Por këpucari padyshim, duke dashur të dukej para vajzave të fshatit, të cilat po e shikonin skenën duke qeshur, ju sul Simeonit. Ja çfarë ndodhi më tej, sipas fjalëve të vet starecit. Në fillim mendova të tërhiqem, por pastaj më erdhi turp, sepse vajzat do të qeshnin me mua. Kështu që i dhash një grush të fuqishëm në gjoks. Trupi i tij u hodhtej dhe ra mbrapa me një zhurmë të rëndë në mes të rrugës. Të pranishmit u tmerruan të gjithë. Kështu edhe unë. E vrava, mendova dhe mbeta i shtangur në vend. Në këtë moment vëllai me i ri i këpucarit mori një gur të madh dhe më qelloi. Unë u rrotullova për të mbrojtur dhe guri më zuri në shpinë. U ktheva drejt tij dhe i thash: "Mos do që të të bëj edhe ty të njëjtën gjë." Dhe shkova drejt tij, por ai zuri të vraponte. Njerëzit vrapuan për ta ndihmuar, duke e lagur me ujë të ftohtë. Vetëm mbas gjysmë ore, ai ishte në gjendje të ngrihej në këmbë dhe me vështirësi e çuan në shtëpi. Ku ai qëndroi i sëmur për rreth 2 muaj, por fatmirësisht nuk vdiq. Ndërsa unë duhet të ruhesha për një kohë të gjatë, mbasi e rësoi, vëllezërit e këpucarit dhe shokët e tij më zinin prit me shkopinj dhe thika, por Perëndia më ruajti. Kështu zhurma e rinisë filloi të mbysë thirrjet e para për një jetë murgjërore dhe lufte shpirtërore, por Simeoni, i zgjedhur i Perëndis, u thirr përsëri. Këtë herë nëpërmjet disa vegimeve që ndodhen në periudhën e një jete të harbuar. Ai po dremiste, ishte në një gjumë të lehtë, kur pa ëndër sikur një gjarë për ju fut në fytin e ti, duke ndjerë një krup të madhe u zgjua. Në çastin e zgjimit, dëgjoj një zë që i thoshte: "Ashtu si ty të erdi krup të gëltisësh një gjarë për në ëndrën tënde, po ashtu edhe mua më duken të shëmtuara rrugët e tua." Simeoni nuk pa njëri. Ai vetëm dëgjoj zërin, jashtëzakonisht të ëmbël dhe të këndshëm, por pavarësisht nga butësia e tij, efekti që pati mbi të ishte transformues. Ai ishte i bindur pa asnjë dyshim se kishte dëgjuar zërin e vet nënës së Perëndis dhe deri në fund të jetës së tij, ai e falenderonte që kishte ardhur për ta ngritur nga degradimi. Ai do të thoshte: "Tani unë e shoh se sa keq i vjen Zotit dhe nënës së tij për njerëzit. Merreni me mend, vetë nëna e Perëndis shfaqet prej qiellit për t'i treguar një djaloshi të ri mëkatet e tij." Faktin që ai nuk ishte qenë i vyer ta shikonte nënën e Perëndis, ai i atribonte gjendjes së papastër në të cilën ai ishte në atë kohë. Kjo përsëritje e thirrjes së tij fillestare, që ndodhi jo shumë kohë para shërbimit ushtarak, preku të rrjedhën e të ardhmes së tij. Duke hequr dorë nga drejtimi i keq që kishte marrë jeta e tij, të cilin tani filloi ta urrente dhe t'i vinte turp, ai filloi të pendohej dhe vendimi për të hyrë në një manastir, por sa të lirohej nga ushtria, u rikthye me një forcë të dyfishtë. Një ndihim therrës i mëkatit u zgjua tek ai, një ndihim kaq i fuqishëm sa që ndryshoi tërë pamjen e tij të jashme, duke prekur jo vetëm veprimet dhe sjelljet e tij private,
por edhe bashkë bizetimin e ti jashtëzakonisht tërheqës me të tjerët. Për fat të keq, u mund të them vetëm disa prej tyre, ato që kanë mbetur më qartë në kujtesën time. Një ditë në fshat po këndonin dhe vallëzonin. Duke parë, Simeoni dalloi një fshatar mesobur, i cili po kërcente dhe po i binte harmonikës. Duke e marrë më njanë, Simeoni e pyeti: "Si mund të luash dhe të kërcesh në këtë mënyrë, Stefan? A nuk e vrar dikur dikë?" Me të vërtetë Stefani kishte vrar një njeri në një zënkë dehje. Ai e tërhoqi Simeonin pak më larg dhe i tha: "Kur po vuaja dënimin, un lutesha e lutesha, duke kërkuar Perëndis të më falë, dhe ai më fali. Prandaj tani un mund të luaj dhe të jemi gëzuar." Simeoni, i cili jo shumë kohë më parë desh kishte vrarë një njeri, mësoi se duhej lutur Perëndis për të patur ndjesën e mëkateve të tij. Kështu, ai mundi të kuptonte se si bashkëfshatari i tij, një vrasës i falur mund të ishte në paqe. Ne nuk mund të kemi një ilustrim më të qartë për ndërgjegjen e mëkatit të fshatarit rus, të ndjenjes së fuqishme të pendimit dhe të ndijimit të tij të thellë fetar. Një tjetër djalë i ri nga fshati i Simeonit u bashkua me një vajzë nga një fshat fqinj dhe pati me të një fëmijë. Duke parë se sa e shkujdesur ishte sjellja e djalit, Simeoni ju vu për ta bindur që të martohej me vajzën, sepse do të ishte mëkat nëse nuk do ta bënte këtë. Për një kohë të gjatë i riu nuk donte të martohej me vajzën, por në fund Simeoni e bindi atë dhe ai dëgjoi. Kur stareci më tregoi këtë histori, unë pyeta pse ai nuk u martua me vajzën që kishte njohur. Përgjigja e tij ishte: "Kur unë doja të bëhesha murg, ju luta Perëndis t'i rregullonte gjërat në një mënyrë të tillë që të mund ta bëja këtë gjë me një mendje të qetë, dhe Perëndia i rregulloi. Kur unë isha larg në ushtri, një shitës drithi erdhi të bënte tregti në fshatin ton. Duke e parë vajzën në një vallëzim fshati dhe duke vënë re se sa e hishme dhe e gëzuar ishte ajo dhe se sa mirë këndonte, ai ra në dashuri me të. Ata jetuan së bashku të lumtur dhe patën një familje të madhe." Stareci ishte jashtëzakonisht mirënjohës ndaj Perëndis, sepse ja kishte dëgjuar lutjen, por ai kurrë nuk i harroi mëkatet e tij. Simeoni e kreu shërbimin ushtarak në Shën Petersburg në një batalion xhenierësh që i bashkëngjitej gardës perandorake. Ai shkoi në regjimentin e tij me një besim të gjallë dhe me një ndjenjë të thellë pendimi dhe kurrë nuk pushoi së menduari për Perëndin. Ai pati një popularitet të madh në ushtri, duke e merituar këtë famë nga që ishte ushtari i qetë dhe i shoqërueshëm dhe shokët e tij e donin, sepse ai ishte një mik i dashur dhe besnik. Në vigjilin e festës së një shenjti, Simeoni me tre shokët të kompanisë së tij doli për të kaluar mbrëmje në qytet. Ata shkuan në një tavernë të madhe dhe të ndriçuar të kryeqytetit, ku një orkestër po luante një muzikë të zhurmshme. Mbasi u ulën, porositën ushqim dhe të pira, shpërtheu një bisedë gjallë, në të cilin Simeoni mori pjesë shumë pak. Ai ishte i heshtur, kështu që një nga shokët e tij ju drejtua dhe i tha: "Nuk po flet shumë, Simeon, një monedh për mendimet e tua?" "Po mendoja se ne jemi ulur këtu në tavernë, duke ngrënë dhe duke pirë vodka, duke dëgjuar orkestrën dhe duke u dëfryer. Ndërsa, në këtë orë, në malin Athos, ata janë në kishë për mbrëmësoren dhe do të jenë në lutje gjithë natën. Dhe po vras mendjen se cili prej nesh do të ketë mbrojtjen më të mirë para gjykatorës së Perëndis, ata apo ne." Miqtë e Simeonit thirrën: "Çfarë djali na qen ka Simeoni? Ne po dëgjojmë muzikë dhe po dëfrehemi, ndërsa ai na qen ka në malin Athos dhe në gjyqin e fundit." Dhe sugjerimi i shokëve të tij se Simeoni ishte në malin Athos dhe në gjyqin e fundit ishte i vërtet, jo vetëm në atë moment të veçantë kur ata ishin ulur në tavernë,
por gjatë tër periudhës së shërbimit ushtarak. Që ai mendonte rreth malit Athos duket edhe nga fakti se shumë herë ai dërgoi para atje. Një ditë ai shkoi në kampin e Ustizhorskit, ku ishte stacionuar batalioni i tij në verë në postën e fshatit Kolpino, që të dërgonte disa para në Athos. Kur po kthehej në afërsitë të Kolpinos, ai hasi një qen të madh të tërbuar që u sul drejt tij për ta shqyer. Kur qeni ju afrua dhe sa po përgatitej për t'ju hedhur, në panika i thiri, Zot, më shirom. Sa po kishte thënë këtë lutje të shkurtur, kur një fuqi apo diçka tjetër e hodhi qenin tutje, sikur të kishte hasur në diçka. Duke e shmangur Simeonin, ai vrapoi drejt fshatit, ku bëri shumë dëm në njerëz dhe në bagëti. Kjo ngjarje i bëri një përshtypje të thellë Simeonit. Ai ndjeu një ndihim të gjallë të kujdesit të Perëndis për ne, dhe ndërgjegjësimi i vazhdueshëm për atë u bë akoma më i pranishëm. Ja një tjetër shembull që tregon për efektivitetin e influencës dhe këshillimit të mirë të tij gjatë kohës së shërbimit ushtarak. Një ditë në kampin e kompanisë, ai hasi në një ushtar gati për t'u liruar, i cili po qëndronte i trishtuar në krevatin e tij. Simeoni shkoi tek ai dhe i tha: "Si është puna? Përse po qëndron me kokën ndërduar në vend që të jesh i gëzuar si gjithë të tjerët, sepse e mbarove ushtrinë dhe do të shkosh në shtëpi?" Sa po mora një letër nga shtëpia, u përgjigj ushtari. Ata shkruajnë se gruaja ime lindi një fëmijë gjatë kohës që unë isha larg. Ai heshti për pak duke tundur kokën. Pastaj me 20 ulët, ku zemërimi ishte përzier me hidhërim dhe me sedrën e lënduar, murmuriti: "Jam i trembur se çfarë duhet të bëj me të. Prandaj nuk dua të shkoj në shtëpi." Po ti, e pyeti Simeoni qetësisht, "Qysh je larguar nga shtëpia, sa herë ke shkuar në shtëpi në rrugë?" "E po," tha ushtari sikur po i kujtonte shumë herë, "e shikon, ti nuk mund të prisje. A mendon se për të ishte e lehtë? Për ty është në rregull, ti je një burr, por për të një herë është mjaft që të jesh në telash. Kip parasysh se çfarë ke bërë. Ti je më shumë në gabim se sa ajo, fale atë, shko në shtëpi, pranoje fëmijën si tëndin dhe do të shohësh se gjithçka do të shkoj mirë." Disa muaj më vonë, Simeoni mori një letër falënderimi nga ushtari, duke i treguar atij se, kur po i afrohej shtëpisë, babai dhe nëna e tij dolën ta pristin të shqetësuar, ndërsa gruaja e tij e shqetësuar dhe nervoze, priste tek dera e shtëpisë me fëmijën në krah. Qysh kur Simeoni kishte biseduar me atë në kazermë, ai ndihej i qetë. Ai i përshëndeti prindërit plot gëzim. Pastaj me ngazëllim shkoi te gruaja e tij, e mori djalin dhe e puthi. Të gjithë shkuan brenda së bashku dhe dolën në përfshat, duke vizituar të afërmit dhe miqtë. Dhe kudo që shkonin, ai e mbante fëmijën në krahët e tij dhe gjithçka shkoi shumë mirë. Dhe qysh prej atëherë ata jetuan të lumtur së bashku. Në letrën e tij ushtari e falenderonte mikun e tij për këshillën e mirë. Dhe nuk mund të mohohet se këshilla jo vetëm që ishte e mirë, por edhe e mençur. Kështu ne shohim se ndonëse i ri, Simeoni e kuptonte se një kusht themelor për harmoninë ndërmjet njerëzve është që secili duhet të njohë gabimet e tij. Në fund të shërbimit ushtarak, jo shumë kohë para se ai dhe shokët e tij të ishin gati për t'u liruar, Simeoni dhe shkruesi i kompanisë shkuan së bashku për të takuar atë Joanin e Kronstadtit që të kërkonin lutjet dhe bekimet e tij. Duke mos e gjetur atë në Kronstadt, ata vendosën të linin një letër. Shkruesi shkroi me një bukur shkrim një letër me nivel plot zbukurime. Simeoni shkroi këto pak fjalë: "Batyushka, unë dua të bëhem murg. Lutu që bota të mos më mbajë." Ata u kthyen në kazermën e tyre në Shën Petersburg dhe ditën e nesërme Simeoni filloi të ndjente, sipas fjalëve të tij, flakët e ferrit që u lërinin rrotull tij. Ai shkoi në shtëpi, por qëndroi vetëm një javë, ndërkohë që fshatarët nxituan të mblidhnin për atë pëlhura dhe dhurata të tjera që t'i merrte me vete në manastir. Pastaj ai i dha lamtumirën të gjithëve dhe u nis për në malin Athos, por qysh nga dita që atë Joani i Kronstadtit ishte lutur për atë, flakët e ferrit u turinin për rreth thi, pa pushim kudo që të ishte, në tren, në Odesa, në Anije, madje në malin Athos, në manastir,
në kish kudo. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit.